Temperaturat tepër të larta të kësaj vere kanë thirrë në pamungesën e hapësirave të gjelbërta në qytetin e Durrësit, qendrën e dytë më të rëndësishme në vend. Qyteti ka qenë krejtësisht i zbrazur sot si rezultat i temperaturave mjaft të larta. Sheshi i tij ka qenë krejtësisht pa njerëz. Mungesa e hijeve, çezmave me ujë për të freskuar e bën qytetin të jetë krejtësisht i nxehtë. Reaktivizimi i valve të nxehtit afrikan ka kushtozuar në vendin ton sërisht motë të kthjellët dhe shumë të nxehtë. Situata problematike me temperaturat ekstremisht të larta ka vijuar gjatë gjithë ditës së sotme. Sipas parashikimit të modit, orët e para të mbrëmjes do të sjellin dhe vranësira të lehta dhe kalimtare vetëm në zonat veriore dhe juglindore. Temperaturat e ajrit janë rritur sërish në mëngjes dhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 22 deri në 43 gradë Celsius. Era ka fryrë mesatare me shpejtësi deri në 45 km në orë nga drejtimi juglindor, jugperëndimor. Kjo ka bërë që në brigjet etare të krijohet dallgëzimi 2 deri në 3 ball.